jam Ahmed Uduti, jam tu marr pjesë në Dokufest vetë 4 vite si vullnetar. Po marr pjesë në këtë festival për shkak se është njëri prej festivaleve më të mira në Kosovë. Është më i dallumi dhe Prizreni, vetë Prizreni qyteti e bën më dallu prej festivaleve tjera. Shpresojmë që këtë vit vetëm do të kemi shumë sene të reja, do të ndryshohet qyteti, po shifët që edhe komuna edhe shumë njerës tjerë jenë bashkangjit kësaj, me thonë me një mënyrë iniciative për me që për para Dokufestin, kështu që shpresoj që do të kalojmë perfekt. Ka pas një interesim shumë të madhë vullnetarëve. Krahas viteve të kaluara, kanë aplikuar diku për mi 600 vullnetarë, diku rreth 700 janë. Do të thonë, ata do të akomodohen nëpër pikat ku janë, si për shembull shtëpia e kulturës, kinemat, apo edhe punë tjera që mundën mi përfundu. Krahas viteve të kaluara, ka pas vullnetarë që kanë aplikuar prej Francës, prej Italisë, që kanë qenë gjashtë me punu si vullnetarë. Si vjet ka pas interesim më të madh. Qysh po një unë e për vullnetarëve, shkaku që është viti 10 jubilar, dhe Dokufesti çdo vjet po forcohet, po bëhet më i mirë, po ka organizime më të mira, edhe për vullnetarëve për një që po je cool dhe po je in nëse po je pjesë e Dokufestit. Detyrat kryesore të vullnetarëve janë, do më thonë, ndihma për mbarvojtjen e festivalit krejt. Dihet që vullnetarët kanë bëjnë një pjesë transishme të festivalit të Dokufestit. Ata kanë me ndihmu në uzimin, specifikisht në uzimin e misafirve, në uzimin e atyre njerëzve që vinë me këqyrë filma. Do thonë, kanë me ndihmu mbarvojtjen e projekcionimit filmave, gjithatëse në pastrimi i kinemave, ambienteve që aty ku burrin, apo ka dhe pika tjera, për shumë Dokushopi ku bëjnë shqitjen e majicave, këto seneve që janë shqitje Dokufesti, është kafiqi, kanë me punu si kamarier vullnetarët në Doku kafiq, që të janë kryesisht, do më thonë, varsisht prej pikave.